ti besosh profecisë Muhamedit alayhis salam, ta duash atë është pjesë e besimit në Islam. Dashuria për profetin alayhis salam është pjesë e besimit ton dhe na afron me dashurinë më të lartë që është dashuria për tek Allahu i Madhëruar. Për shembull, kur i drejtohet profeti alayhis salam Omerit radiallahu anhu dhe i thotë: "O Omer, sa ndoti mua?" Omeri radiallahu anhu i thotë: "Pas vetes time të dua më shumë se gjithçka tjetër." Profeti alayhis salam i thotë: "Jo Omer, pa më dashur mua edhe më shumë se veten tënde, nuk ke besuar tamam." Po a e kishte profeti alayhis salam këtë nga nevoja që kishte për dashurinë e njerëzve? Jo. A e kishte sepse nuk ishte modest? Jo. A i e kishte treguar që ishte njeriu më modest ndër njerëz edhe pse ishte mbreti i njerëzve, edhe pse ishte mbreti i zemrave të tyre. Por nuk i nevojitesh profetit alayhis salam dashuria që duhet kishin njerëzit sepse ai kishte dashurinë më të madhe. Atë e quajti vet Allahu Habib Allah, i dashuri i Allahut. Ai kishte dashurinë Allahut dhe nuk kishte nevojë për dashurinë e njerëzve. Por nga që të duash profetin alayhis salam është prej besimit, ai ja obligoi këtë. Ja obligoi, tha, duhet më duash mua më shumë se sa edhe veten tënde, o Omer. Dhe më njëherë sa dëgjoi këtë, Omeri tha: "Po, o i dërguar i Allahut, tani të dua edhe më shumë se veten time." Të shikojmë Aliun radiallahu anhu, pasi kishte ndruar jetë profeti alayhis salam, e pyesin dhe i thonë: "O Ali, si e donit ju të parët, sahabët e parë që keni jetuar me profetin alayhis salam, si e donit profetin dhe sa e donit atë?" Aliu radiallahu anhu i thotë: "Më shumë se që mund të dojë një i etur në mes të shkretëtirës një pik ujë." Aq shumë e donim dhe ashtu ja shprehnim atij dashurinë, thotë. Nga ana tjetër kemi Ebu Bekr es-Siddikun, njeriu më të afërt të tij. Njeriu më i devotshëm pas profetëve, dhe shikojmë këtë shembull të demonstruar në jetën e tij në momentin kur i solli babain e tij të vjetër profetit alayhis salam për të dëshmuar shahadetin dhe besimin. Në moment që solli tjatin e moshuar përpara profetit dhe deklaroi besimin në Islam, Ebu Bekr filloi të qajë. Profetit alayhis salam i bëri përshtypje dhe i thot: "O Ebu Bekr, a nuk duhet ishe i gëzuar ti në këtë moment, sepse baba jot pranoi Islamin? Ç'të bëri të qash, të mërzitesh?" Ebu Bekr radiallahu anhu i thot: "Patjetër, o i dërguar i Zotit, që jam i lumtur, por po qaj sepse mu kujtua se ti e doje shumë që xhaxhai jot të besonte tek Zoti i gjithësisë dhe profetësisë tënde. Edhe mua mu kujtua kjo dhe thash me vete, sikur kishte xhaxhai jot në vend të babait tim." Pra ajo që ka të bën ty të lumtur, o Muhammed, më bën mua akoma më shumë të lumtur se sa për veten time. Ky ishte Ebu Bekri, këto ishin sahabët. Apo Theubani radiallahu anhu, i cili kur e shikon profeti alayhis salam njërë të mërzitur, i thotë: "O Theuban, që të ka bërë të mërzitesh, ti je gjithmonë i buzëqeshur i lumtur." Dhe i thotë: "O i dërguar i Zotit, më merë shumë mali për ty. Dhe kur mendova që ti në xhenet do të jesh në një grad shumë më të lartë se unë, si do t'ja bëj unë pa ty? Në këtë botë kur merr malli për ty, unë del ti përpara dhe shmallem. Si do t'ja bëj unë?" Thotë: "Si do të jetë halli im në ahiret kur ti do të jesh në gradën më të lartë xhenetit dhe unë do të shikoj ty?" Shiko çfarë brengje. Shiko se për çfarë mërziteshin sahabët e nderuar. Këto ishin sahabët, por ku jemi ne sot?